protestën e qytetarëve të Krujës para Bashkisë së këtij qyteti për helmimin e ujit të pijshëm. Gazetari Julian Shota e ka ndjekur që në krye të erës këtë protestë dhe do shkojmë në lidhje të drejtë për drejtë me të. Julian, të përshëndes, si është zhvilluar protesta e banorëve të Krujës dhe çfarë kanë kërkuar ata nga Bashkia e këtij qyteti? Po, faktikisht protesta spontane, duhet ta theksojmë, e banorëve të Krujës sapo ka përfunduar, kanë qenë disa qindra qytetarë krujtan, të cilët janë mbledhur përpara Bashkisë së Qytetit duke kërkuar pra largimin e kryetarit, por edhe vënien para përgjegjësisë të përgjegjësve të kësaj situate. Duhet ta theksojmë që mbi 600 qytetarë krujtan pra u helmuan si pasojë e kontaminimit të ujit pijshëm, pra I cili furnizon depozitat për dhe rubinetat e qytetarëve krujtan. Sipas tyre, kjo nuk është hera parë që ndodh, por është hera e dytë brenda harkut kohor të 2 muajve, të 3 muajve, pavarësisht se herën e parë nuk ka qenë me këto përmasa. Duhet ta theksojmë që protesta ka qenë mjaft e qetë, pra qytetarët kanë qenë mjaft e qetë, nuk ka patur tensione, pavarësisht se ishin mjaft të irrituar për shkak të asaj që kanë kaluar vetë ose familjarët e tyre. Julian, sipas banorëve, pse ka ndodhur helmimi I ujit? Faktikisht, banorët deklarojnë, pra disa prej tyre deklarojnë se shkak është bërë pra vendosja e një impianti të përdorur nafte në vend të një impianti të ri, pra tek ujësjellësi I ri I qytetit. Por kjo është si ta themi në rang thashë themi, pasi nuk mund të merren përbazë pra fjalët e banorëve. Julian, siç thatë edhe më parë që banorët kanë kërkuar dorëheqjen e kryetarit të Bashkisë së Krujës, por a ka patur një reagim nga Bashkia e qytetit? Faktikisht Bashkia e qytetit përgjatë gjithë këtyre ditëve pra nuk ka reaguar, por vlen theksohet që prej dy ditësh tashmë ka rifilluar furnizimi I gjithë qytetit me ujë nga ana e ujësjellësit, pasi u pritën analizat e Institutit të Shëndetit Publik, pra që janë ato të cilat vendosin nëse do qyteti do rifurnizohet me ujë apo jo. Faktikisht sipas banorëve uji ka 2 orë në ditë, pra një orë paradite dhe një orë pasdite dhe ky ujë që vjen pra gjithnjë edhe sipas njoftimit të bashkisë pra është I pa konsumueshëm, por banorët thonë që uji është uji I mban një aromë të rëndë klori, pra me që duket doza klorit e përdorur është mjaft e lartë. Ata deklarojnë se edhe pasi janë larë pra me ujin e depozitave, pra ujin e ujësjellësit, flokët e tyre pra janë të bardha për shkak të klorit. Julian, po banorët e Krujës si po ja dalin për ujin e pijshëm? Ju thatë që qyteti është furnizuar me ujë, por jo për të konsumuar. Faktikisht ka patur familjet në nevojë, pra familjet cila trajtohen me ndihmë ekonomike, familjet e invalidëve janë trajtuar me ujë të paketuar nga ana e Bashkisë Krujë, pasi që janë disa biznese private ato cilat u sensibilizuan dhe I dhuruan kësaj bashkie pra një sasi për mbi 100 ton ujë, ndërsa pjesa tjetër vjen ta blej pra. Dhe pse shumë prej tyre deklarojnë që janë në pamundësi ekonomike, deklarojnë se ujin që po konsumojnë pra po e blejnë. A do ketë protesta të tjera në ditët në vijim? Faktikisht nuk dihet nëse do ketë përshkallëzim protestave, pasi siç e theksova, protesta ka qenë spontane, pra nuk ka qenë një protestë organizuar nga parti politike, por ka qenë një protestë e qytetarëve krujtan dhe nuk dihet nëse do vijoj. Disa prej tyre deklaronin se do ketë përshkallëzim pra të këtyre protestave nëse nuk do merren masa, nëse përgjegjësit nuk do vijnë para përgjegjësisë, por kjo mbetet për të parë në ditët në vijim. Julian, ti e ke ndjekur që në fillim këtë protestë, ndërkohë ke folur edhe me protestuesit pjesëmarrës. Unë të falenderoj për detajet që përcollën në studio.